Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, në këto qaste ju ftojmë që të lusim së bashku lutjen e Engjëllit të Tenzot dhe orën e mesme. Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli Zotit ju falë zojes Mari. E ju ngjizi për virty të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hir plote e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërptoria e hyjit, u bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hir plote e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bë njeri, e banoi ndër ne. Të falemi Mari, hir plote e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne e shenjtja nën e hyjit, të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishrimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqëtëti, na udhëheq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Po themi një aty në të falemi Mari për shpirtrat të purgatorit. Ati ynë që je në qiell, u shetroft emrët, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Jepua, o Zot, pushimin e pasosur, dhe ishndri drita e pambaruar, pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli Zotit, që je rojtari im, pasi hyje për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Tani të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, po vazhdojmë me lutjen e orës së mesme. Sot është premte dhe jemi me 5 janar. O hyma e janën tim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e virit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni orës së 6. Mbret i fort hyj vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriçim pajisë mëngjesin dhe me zjarë shkëlqen me zditën. Shuaj i flaket e shamatave, flake zjarin e dëmpruzve, jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atër drejtësi dhe ti birë baraz me atin, bashk me shpirtin ngushëllimtar, që mbretroni ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona orës së 6. Maria i ruante me kujdes në zemër në ngjarjet e mrekullueshme të birit të vet. Psalmi 119, pjesa e 4 e psalmit. Shpirti im hiqet zvarr në përpluhur, më përtri si pas zotimi që më dhe,
i kam treguar udhëtë mia e ti më dëgjove, mi mëso rregulloret të tua. Bëj ta kuptoj udhën e urdhërimeve të tua, e do t'i kujtoj mrekullitë të tua. Prej trishtimit shpirti im çan me lot, më forco shpirtrish si pas premtimit që më dhe. Më mbaj larg nga udha e rënës, më pajis me ligjin tënd, e kam zgjedhur udhën e së vërtetës, në zemër i kam urdhërimet e tua. Jam lidhur pas vendimeve të tua, o Zot, mos lejo të turprohem. Vrapoj udhës e urdhërimeve të tua, sepse ti ma kesh ndritur zemrën. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 26, urata e njeriu të pafajshëm. Hyjin as zgjodhi në Krishtin para krijimit të botës, që të jemi të shenjtë të papërlyer. Lexojmë tek Efesianët 1:4. Më jep të drejtën o Zot, sepse jetoj në pafajsi, i mbështetur në ty, nuk kam se se t'i lëkështohem. Më shqyrto o Zot e më vër në provë, mi pastro me zjar veshka e zemër. Parasysh e kam dashurin tënde, jetoj e veproj si pas drejtësi sate. Nuk ri me njerës të këqi, as bëj shoqëri me njerës shtira cak. Jurej mbledhjet të pa udhve, e me njerës të pa bes nuk do të ri. Në pafajsi laj duart e mija, e rrethisi lemlteri të ndozot, për të shpalur botrisht lavdin tënde, për t'i kumtuar të gjitha mrekullit e tua. O Zot, e dua shtëpin ku ti banon, dhe vendin ku qëndron lavdia jote. Mos e shoqëro shpirtin tim ma të të mëkatarve, as jetën time ma të të gjaksorve. Në duart e tyre është paudhësia, e djathët e tyre është plot dhurata, e unë jetoj në pafajsin time, më shpërbleu Zot e ki dhembje për mua. Tash më këmba ime shkel në udhë të drejtë, në bashkime do ta bekoj Zotin. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 28, lutje dhe falënderim. Të thyras në ndihmë o Zot, hyje im mos rri shurt ndaj meje, sepse po ndej një shurt ndaj meje, do të bëhem si ata që zbresin në varr. Dëgjoje zërin e lutjes sime, kur më afsh të thëras në ndihmë, kur i ngrej duart e mia në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. Mos më merr me mëkatar e me ata që bëjnë të keqen, flasin për paqe me të afërmit e vet, kurse në zemër përpluajnë të keqen. Qoftë bekuar Zoti, që dëgjoj zërin e lutjes sime. Zoti është ndihma ime, mbrojtësi im, në të shpreson shpirti im dhe gjetë ndihmë. Zemra më gëzohet e më këngën time e falenderoj. Zoti është fuqia popullit e vet, kështjell shpëtimi për të shuguruarin e vet. Shpëtoje popullin tënd e bekoje trashëgimin tënd. Pri ju e ngri deri në amshim. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Maria i ruante me kujdes në zemër ngjarjet e mrekullueshme të birit të vet. Leximi i shkurtër i orës së 6 nga libri i Ezekielit profet kapitulli 34 rreshtat 11 dhe 12. Kështu thot Zoti hy. Ja, unë vetë do t'i kërkoj delet e mia, e do të kujdesem për to. Si kurse bariu që kujdeset për grigjen e vetë, kur gjendet mes deleve të veta të shpërndara, po ashtu, edhe unë do të përkujdesem për delet e mia. Unë do t'i bashkojnë nga çdo vend ku kanë qenë shpërndar ditën e thellimit e të terit. Kufit e botës e ban, aleluja. Shëlbimin e hyjit ton, aleluja. Të lutemi, o hyj, ti që me lindjen e një lindurit birit tënd, e fillove shpërblimin e mrekullueshëm të popullit tënd, po të lutemi, na jep një fe të qëndrueshme, ashtu që mundësimin e saj t'i arrijmë shpërblimit të premtuar të lumturisë në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.